Mbledhja e Këshillit të Mandateve ka nisur me debate midis deputetit Doshi dhe përfaqësuesve të prokurorisë. Doshi ka akuzuar prokurorinë e përgjithshme se ka manipuluar dëshminë e tij dhe ka kërcënuar se nëse nuk tërhiqen akuzat ndaj tij do të bëjë publike se çfarë ka ndodhur gjatë pallafaqimit të tij me Durim Bamin. Sot nuk ka më sekret hetimor. Provat do t'i bini këtu dhe t'i shohin edhe Këshilli si të vendosin si duhet të shkojnë seancë apo nuk duhet të shkojnë kërkesa juaj. Ato janë prova që ne i kemi paraqitur në mënyrë të përmbledhur dhe pikërisht në ato përmbajtje ka dhe të dhëna sekrete. Faleminderit. Faleminderit, zoti Doshi. Çdo provë aty e keni manipuluar. Kërkesa për përgjim ambiental me smes dhe Durim Bamit, të rinjë kërkesen që ke bënë, kjo se ti e donë për efekt të timor. Të rinjë kërkesen. Në vijim të mbledhjes, fjallën e kanë marrë avokatët mbrojtjes të deputetit Vladimir Meqe dhe Ferit Muçaj, të cilët e kanë konsideruar arbitrare dhe me prapavi politike kërkesën e prokurorit Lalla për arrestimin e deputetit. Si pas avokatit Meqaj, doshit janë shkelur të drejtat kushtetuse dhe proceduriale. Në kushtetut në Republikës Shqipërisë është sankcionuar një parim madhori parazis para ligjit. Ndaj dhe deputetet janë të barabartë si gjithë qytetarët e tjerë para ligjit falë kësaj garancije kushtetuse. Kushtetuta e Republikës dhe rregulloria e kuvendit ju ka besuar një detyrë sa delikate, aq të rëndësishme, pra që të vendosin ras pas rasti dhe zbatoni këtë parim të barazis para ligjit. Në rastin që ju të respektuar deputet po shqyrtoni, kemi cënim të këti parimi kushtetus, por kësaj radhe është deputeti Tom Doshi ai të cilit janë dhunuar dhe shkelur garancitë kushtetuese dhe proceduriale. Dërgimi në kuvend nga prokurori i përgjithshëm vetëm i një kërkese dhe i një reakcioni që përsërit edhe një herë këtë kërkesë, pa shoqëruar me provat përkatëse që vërtetojnë atë, për t'i dhënë autorizim për arrestimin, kontrollin personal dhe kontrollin e banesës të deputetit Tom Doshi, është në kundërshtim me rregulloren e kuvendit në 118 të saj. Kërkesa e vetme e pa shoqëruar me prova nuk ka asnjë vlerë provuese. Aty mund të shkruhen fakte pa vërteta siç janë shkruar në fakt. Precedenti që mund të krijohet sot zotëri deputet, që kuvendi detyrohet të votojë një kërkesë pa dhënë provat për akuzën, është një precedent shumë i rrezikshëm për demokracinë dhe shtetin e drejtës. Mbledhja e Këshillit të Mandateve është kryesuar nga nënkryetari i kuvendit Vangel Dule, ndërsa deputeti Mark Froku nuk ishte i pranishëm. Ai u përfaqësua nga avokatët e tij. Këshilli për rregulloren mandatet dhe imunitetin nisi pas debateve mes opozitës dhe shumicës, nëse mbledhja duhet të zhvillohej apo jo me praninë e medias. Në fund palët ranë dakord që ajo të ishte transparente për publikun, por pa e cënuar sekretin hetimor.